Kem dalë pej këtuhit, kem ndihmu shokë tjerë, do me Në thonë... ato momente nuk ka pas gardian në korridore? Jo, se momentin kur ka vepru me gjasë ata janë edhe tërhek, nuk ka pas. Prej frikës, Prej frikës, po, po, nuk ka pas. Dhe jemi dalë këtu, kem qelë dyert, do të thotë, të, të, të dhomave tjera, edhe tani është sfida tjetër, do të thotë që kjo hapësira e fundit atje, grilat kanë qenë të mbylluna. Ka, kanë ardhë burgosun pej tipeve të lira, me do kazma e tjera e tjera, për me na ndihmu, për me, me hap, ne jemi katris, do të thotë në këto grila, edhe i kemi praktikisht ka qenë krejt e, e, e shemun kjo pjesë, po me kalimin e kohës kem mrri për me, me, me thy edhe qëtë pengesë, dyrë tjera kanë qenë të hapura dhe jemi dalë në hapësirën jashtë. Shpërthimin e parë, sipas do të thotë informatave dhe ma vonë që i kem kuptu po atje, po kanë qenë tre të vrarë. Tre të vrarë. Edhe të plagosur. E di që të të thjesht kërkoj shumë falje, se çdo tregim thjesht është prej perspektivës time, e, du mi, mi, mi da me juve dhe me audiencën, thjesht një, një, një histori me një shok, një, një bashkëbujtës të Herracin, i cili do të gjatë momentit kur na kanë ekzekutu atje në, në, në rresht, dhe mas ka qenë i plagosur e tjera e tjera, dhe mas një periudhe kohore, kur ishin në burg, në vujtjet burgit, do të thotë dënimit në, në Pozharevc, thot, Milaim thot, është e çuditshme, tona jo e shtin neve, unë tanë kohën kam qëndru në kom. Edhe diku më, ka, më është dash thjesht dromca dromca, e, thjesht me e spjegu si jo, nuk është e vërtetë, për arsye se ne kemi qenë në rresht, ka qenë Sahit Barani, mbiemri nuk më kujto, po i cili ka mbeti i vram, i cili thot, thot po çfarë të rresht, çfarë të shkumi na nish, po ku i kanë këta 50 autobusa e tjerë, po e kanë plan me na bo sikur në Tivar. Edhe në ato momente kanë detonu tromblonat, pushkomitralozat nga dy drejtime e tjera e tjera. Edhe kështu që e, nga perspektiva ime edhe nga do të thotë nga ana faktike, e, momentin si kanë kërsit, ne instinktivisht jemi krus edhe jemi vendos një një hapësinë që është pak këtu e shohim ma vonë, është disnivel, edhe jemi jemi mshef. Unë kom mësu disa plagë, do të thotë sipërfaqësore që e Tahiri ka qenë në një plagë të ishpuse prej snajperit, do të thotë do të thotë në shpinë, fatmirësisht organet vitale si ka pas prekë edhe qitën përpara, edhe diku mas 2 mujve të i spjegu tash. Kjo është do të thotë çdo njeri e ka e ka tregimin nga dioptria e tij, Nga këndvështrimi vet. Ka këndvështrimi vet. Kështu që thjesht mos më nxojnë për të madhe kolegë bashkëvujtës se kjo është dioptria ime e parjes, do të thotë gjanave e tjera e tjera, kështu që e, realisht unë e di që kanë qenë të vrarë tre, plagosën, Karaçi, Gjergj Karaçi, mës, i Duli Barës, mës, ka qenë i plagosën, e, do të thotë ka qenë sallë e, e takimeve, po e shndrume në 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 hapësinë ku janë mbajt, thjesht ka kolapsu komplet ajo pjesa kulmit aty, se ka qenë ma afër, do të thotë goditjes parë.